Miq të dashur, ne jemi rikthyer në pjesën e dytë të programit. Mirëmëngjes për çdo që është zgjuar tani dhe ka nisur me Terezi këtë mëngjes. Tani do të flasim për një operë e cila menduam ta sillnim program për shkak se është një opera e pazakont. E para quhet Ana dhe Zefi dhe themi që është e pazakont për dy arsye. E para është e pazakont sepse opera ndërthur dy histori. Është historia e adoleshentes hebreje e cila ishte viktimë e Holokaustit, që është Ana. Dhe kjo histori ndërthuret me Zefin, i cili është një djalë i cili vuan pasojat e gjakmarrjes. Edhe dy prej temave që janë i përkasin ndoshta viteve të ndryshme, por edhe viteve të njëjta, pse jo, sepse janë fenomene të cilat diskutohen ende, gjakmarrjen ende e kemi sot. Edhe janë tema të nxehta ndërthurën në një tashmë për të ardhur në skenën e Universitetit të Arteve, pikërisht ditën e sotme në orën 16:30. Dhe për të folur më shumë, për të kuptuar si nisi gjithë kjo ide, do të flasim sot me Vanessa Berishën, e cila është profesuese e ambasadës holandeze, e cila mbështet dhe e ka sjellë këtë opera në Tiranë, dhe me një prej solistëve që është Patrik Vjollca, i cili është student i Akademisë së Arteve. Mirëmëngjes, mirë se vini në program. Mirëmëngjes. Do me thënë Patrik, ne këtë mëngjes do të mund të drejtohemi si Zef, apo jo? Sepse sot ti je Zef. Si të doni. Le ta nisim me atë se çfarë të intrigoi ty pikërisht tek kjo pjesë, tek kjo opera, tek fenomeni i gjakmarrjes, tek Zefi që interpretohet sot. Faleminderit. Me ndërqofsh? Në fakt, që në fillim unë surprizova shumë me këtë temë të operës, me subjektin e operës, sepse në fakt unë nuk është se jam shumë i njohur me kanunin, por kam lexuar disa fakte. Edhe është e pamundur që mos kesh informacion. Është e pamundur, sigurisht, siç e the edhe vetë, që mos kesh informacione dhe nuk ndihem mirë që edhe në ditët e sotme kemi është ende prezent. Është ende prezent dhe nuk kemi mundësi si ta zgjidhim, sepse njerëzit do vazhdojnë dhe do vazhdojnë që gjerisa të Ndërkohë që është Ana, është dhe Zefi. Ana që sjell pikërisht historinë, atë histori të shumë ditur nga të gjithë, ndërkohë Zefi është fenomeni shqiptar. Do të thënë janë dy realitete të cilat vinë bashkë në këtë opera premier sot, mbështetur nga ambasada holandeze. Ti je ende student apo jo? Po. Edhe kjo është një sipërmarrje goxha e rëndësishme dhe e madhe. Po, në fakt është një projekt goxha i rëndësishëm për mua, sepse do jetë e para, si fillim do jetë lançimi im sot me rolin tim të parë. Është premiera. Është premiera e parë, sigurisht, e operës. Ke emocione më? Le të themi jo. Le të themi jo. Okej. Po gjithsesi janë ato emocionet e mira që shoqërojnë gjithmonë. Emocionet e mira që shoqërojnë gjithmonë artistët. Ndërkohë Vanessa, pse mendoi ambasada që ta sillte në këtë formë, këtë opera dhe ta ngjiste në skenë? Si që the edhe vetë, Zefi është një djalë shqiptar që ne njihim. Kurse Ana Frank, Zefi nuk është shumë i famshëm, për shembull, sidomos në botror. Kurse Ana Frank gjithë e njihim. E një gjithë bota. Kështu që kur e dëgjuam për këtë opera, tham kjo opera është super, po duhet edhe kthehet në vendin e vet, se duke parë hecurien e këtë operës ka filluar në Holland, ka ikë në Kinë, Gjermani, ka shëtitur në përbot. Në përbot, po vetëm në Shqipëri nuk ka qenë. Që ne e sollëm, por edhe për tematikën, se bëhet fjalë për të drejtat e njeriut, të drejta e liris. Kjo është një element kyç për ambasadën tonë në politikat e jashtme. Edhe prandaj e sollëm këtë. Po pse vetëm një ditë? Një ditë është në Tiranë. Pastaj kemi edhe një ditë në Kamës, nesër, dhe ikën në Kosovë. Do me thënë do të shëtis gjithashtu edhe opera Pakistan në përvende ndryshme dhe shumë mirë. Ju themi se Ana dhe Zefi janë dy të rinj të realiteteve ndryshme, siç po diskutojmë në studio, takojnë në Paris. Ky është sinopsi i gjithë operës për gjithë ata që janë kuriozuar dhe do të shkojnë ta ndjekin në sallën e Universitetit të Arteve. Aty në Paris ata zbulojnë se në fakt kanë shumë gjëra të përbashkëta me njëri tjetrin. Është boshti ky paga shumë në cilin do të rrotullohet edhe e gjithë pjesa sot.
Në opera do të flitet për kanunin, për gjakmarrjen dhe për vllajën e tij. Ana Frank tregon për kohën e saj në kampin Westerbork dhe kampin e përqendrimit në Auschwitz, edhe kështu midis dy adoleshentëve afërmend krijohet një lidhje e veçantë. Fëmijët, të cilët kanë jetuar të izoluar deri në vdekje, takojnë në fakt me një tjetrin në kontekstin e lirisë absolute sepse janë në parajs. Pra, pas gjithë kalvarit të vuajtjeve, ata takojnë në parajs dhe në këtë mënyrë e sillin të gjithë historinë përpara publikut. Tani është një nisje e mirë, do të thosha unë, e karrierës. E karrierës edhe në përgjithësi, nuk e di ti edhe kolegët e tu në student në shkollë, e din shumë që çdo eksperiencë që t'jepet përpara është mirë për ta shfrytzuar dhe për t'i marrë maksimumin e saj. Po ti nesër pas nesër kur e gjitha kjo të përfundojë, shë veten sërish solist diku, për shembull teatrin e operës dhe baletit, meqense jemi në sezon operash. Në fakt nuk mund të përgjigjem kështu direkt në këtë pjesë, indirekt do thënë. Jo, në sensin që nuk dihet se si mund të vijoj e ardhmja, por kam shumë shpresa që të vazhdoj karrierën time, domethënë, sikurse në teatrin ton, ashtu dhe në teatro botror. Pse jo, si bariton? Pse jo, si bariton. Kjo është ambicia normalisht për cilën ti edhe studion. Po ndërkohë, teksa shohim të gjitha fotot, është shumë interesante mënyra se si keni menduar që të realizohet. Po. Se si do të vihet e gjitha në skenë dhe sa do të zgjasë shfaqja? Atëherë shfaqja zgjat rreth 45 minuta. Është një opera e konceptuar në një akt vetëm dhe çdo numër në akt quhet sken. Nuk quhet arje apo duhet. Është një skenë më vete që jep një mesazh. Domethënë që kanë midis tyre lidhsa që janë dialogjet e të folura, që është një gjë shumë e rrallë në opera, pasi opera ne e dim të gjithë që është një gjini muzikore dhe ka në vetvete më tepër fraza muzikore. Fjalët shprehen me fraza muzikore. Megjithatë, skenografia me sa duket që është shumë interesante dhe do të tërheqë dhe do të jap një tjetër pjesë të dinamikës. Ama duhet ta themi, nuk e di, ndërkohë që Zefin e kemi studio dhe është Patrik Vjolca, Ana do t'jetë Anjeza Marku, e cila gjithashtu është nxënëse e liceut artistik, dhe kjo është një tjetër mbështetje e ambasadës holandeze që sjell në skenë këtë opera pikërisht dy student. Po, ajo ishte dëshira jonë si ambasadë që në momentin kur e sollëm idejen këtej, ishte duhet të gjejmë artiste, se ka edhe 10 muzikantë, edhe opera në Hollandë u bënte me 2 holandezë edhe muzikantët holandezë. Po, në Shqipëri kemi bërë auditions. Po, audicione. Audicionet i bërëm edhe shoqëri e gjetët Patrikun, e gjetët edhe Anjezën. Patriku ndihet mirë me Anjezën në skenë, një kimi e mirë. Po, ndihem shumë mirë. Që është rëndësishme. Është për mua është një mike shumë e mirë. Anjeza është pothuajse si motër. Vlerësoj shumë dhe respektoj shumë jashtë masë. Absolutisht. Shumë suksese për ju edhe për Anjezën e cila po na ndin nga shtëpia, është e sigurt. Edhe paqë suksese edhe në rrugtimin që opera do të ketë në qytete të tjera. Sot në Universitetin e Arteve në ora 16:30 do të mundet të ndiqni pikërisht Ana dhe Zefi. Faleminderit që ishit me ne këtë mëngjes për të folur për operën tuaj në Wake Up. Mirë, ne do të ndalim tani vetëm për pak hapësirë dhe do të rikthehemi shumë shpejt në Wake Up për një tjetër tematik që ka marrë vëmendjen e të gjithë vendit, edhe kemi shumë për të folur. Miqtë dashur, ne jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Edhe për gjithë ju që ndiqni lajmet, besoj e keni marrë vesh që kënga me lahut e treve të Serbisë tani më do të njihet në gjithë botën si vlerë kulturore mbrojtur nga UNESCO. Edhe ky vendim është marrë pikërisht dje dhe kanë ngjallur shumë debate në qarqe ndryshme, pikërisht për arsyeën se pse kjo pasuri është njohur si trashëgimi shtetit serb në një kohë kur lahuta është një prej elementeve më të përmendur në kulturën muzikore të vendit tonë. Edhe për këtë të flasim tani në studio. Do të flasim me zotin Vaso Toli, i cili është muzikolog akademik, por edhe në linjë telefonike do të kemi zotin Ferit Hoxha, i cili është ambasador i Shqipërisë në UNESCO. I themi mirëmëngjes, mirëmëngjes zoti Toli, mirëmëngjes zoti Hoxha që kemi telefon. Mirëmëngjes gjithëve. Përpara se të nisim diskutimin në studio, Ori ka deklaratën e përbashkët të 3 vendeve që është Shqipëria, Mali i Zi dhe Bosnia Hercegovina lidhur me vendimin e marrë nga UNESCO dje.
Dhe deklarata vion ashtu si më poshtë. Ne përgëzojmë Serbinë për regjistrimin e nominimit të kënduarit në shoqërimin e Gusle në listën përfaqësuese të trashëgimisë kulturore jo materiale të njerëzimit. Ne e konsiderojmë të rëndësishme të theksojmë se praktika kulturore të kënduarit në shoqërimin e Gusle është historikisht e pranishme dhe është një praktikë e gjallë në një zonë shumë të gjerë të Evropës juglindore. Është në fakt një nga ato raste ku propozimi shumë kombësh do të zbatohej në mënyrë të përkryer. Ka informacione të shumta, të njohura, dokumente solide dhe dëshmi të mjaftueshme që vërtetojnë se të kënduarit me shoqërimin e Guslet është një praktikë e lashtë kulturore, e praktikuar gjatë shekujve dhe e pranishme edhe sot e kësaj dite në disa vende të tjera. Shqipëria, ku instrumenti quhet lahut, Bosnia dhe Hercegovina, Kroacia dhe Malizi, ku Gusle konsiderohet edhe si një instrument kombëtar. Ne kemi bindjen se siç dëgjuam edhe nga përfaqësuesi i Serbisë, ky nominim mbetet i hapur për një propozim të ardhshëm shumë kombësh me pjesëmarrjen e shteteve palë që dëshirojnë ta bëjnë këtë edhe ku arti në fjalë është një praktikë e gjallë. Vendet tona, domethënë Shqipëria, Bosnia dhe Hercegovina dhe Kroacia dhe Malizi, tashmë po punojnë për këtë çështje. Zoti Hoxha, ju keni qenë i pranishëm në momentin që është marrë vendimi nga UNESCO. Si është arritur në këtë vendim? Mund ta shpjegoni shkurtimisht për gjithë ne? Po. Është një praktikë normale e një vendi i cili në përputhje me planet e brendshme të ekspozimit kulturor, në përputhje me inventarin e brendshëm të praktikave kulturore jo materiale ose shqiptare dhe ndryshe shpirtërore, pra në këtë rast Serbia, ka bërë një propozim për të përfshirë në listën përfaqësuese të praktikave kulturore praktikë kulturore jo materiale të njerëzimit, praktikën e të kënduarit, siç e quajnë ata, me instrumentin e Gusles. Pra, në përputhje me faktin që kjo praktikë kulturore është e pranishme në Serbi, në planin nacional, planin kombëtar, Serbia ka bërë të propozim. Propozimi është gjetur në përputhje me kriteret e vendosura nga Konventa e vitit 2003, i është paraqitur sipas të gjitha procedurave për një periudhë kohore që zgjat zakonisht rreth 2 vjet Komitetit të përkatës dhe Komiteti i përkatës në takimin e fundit që është mbajtur nga data 26 dhe 1 dhjetor në Mauritius, vendosi ta pranojë propozimin e Serbisë. Në këtë mes, pra, domethënë bëhet fjalë për një procedurë absolutisht normale, një procedurë që ndjekin vende apo grupe vendesh, meqense siç u tha edhe në deklaratë, ka propozime që bëhen nga një vend dhe quhen propozime kombëtare dhe ka propozime që bëhen për praktika kulturore të cilat janë transnacionale dhe bëhen nga më shumë se një vend. Zoti Fatos, Ferit më fal, sigurisht që të gjithë u alarmuam pak teksa dëgjuam këtë vendim, por duket sikur alarmimi vërtet vjen vetëm nga ajo se si na ka paraprirë Serbia në njohjen e këtij instrumenti që përkon shumë edhe me lahutën tonë. Domethënë, unë e kuptoj shqetësimin apo atë që quhet alarmin e shprehur në media që praktika e të kënduarit me lahut ose në gustit si quhet në vendet e tjera do të njihej si praktikë dhe do të quhej si një praktikë e vetëm e një vendi. Në fakt nuk është pak e tillë. Vendi që ka bërë propozimin në këtë rast Serbia ka paraqitur fenomenin kulturor që ekziston në vendin e vet. Do të kishte qenë absolutisht shumë e admirueshme që Serbia të ishte bashkëpunuar me vendet e tjera, meqense dihet botërisht që nuk është praktikë vetëm serbe, nuk është praktikë kulturore vetëm e aplikuar apo e gjallë në Serbi. Kjo gjë nuk është bërë, edhe pse ka pasur disa përpjekje nga disa vende, në këtë rast nuk di të jenë në dijeni të një përpjekje nga Serbia drejt nesh apo nga ne drejt Serbisë. Ka pasur përpjekje nga Malizi për të bashkëpunuar me Serbinë, gjë që për arsye të ndryshme nuk është bërë. Do të kishte qenë absolutisht një zhvillim shumë i mirëpritur, por më tepër duke pasur parasysh një atmosferë të ndryshme të bashkëpunimit në mes vendeve të Ballkanit perëndimor 6, që Serbia të ftonte në këtë dosje, duke ditur që praktika është e pranishme në vendet e tjera, që propozimi të bëhej përbashkët. Nuk është bërë, por kjo nuk është derë mbyllur. Dhe pikërisht ajo që ka bërë Shqipëria ka qenë për të vendosur gjërat në kontekst, për të theksuar së pari që nuk është praktikë kulturore vetëm serbe. Absolutisht. Që regjistrimi nuk i jep pranësinë Serbisë mbi këtë praktikë kulturore, dhe që vendet tona janë absolutisht të gatshme, madje janë duke punuar për të bërë një propozim të përbashkët shumë kombësh
në mënyrë që praktika të njëjtë si e tillë në të gjitha ato vende që dëshirojmë dhe që ruajmë dhe kultivojmë. Faleminderit zoti Hoxha. Zoti Hoxha, punë të mbarë në përgatitjen e dosjes së radhës, edhe të falenderojmë për përgjigjet e parë, por të lutem qëndroni në linjë sepse do të bëhemi pjesë e diskutimit edhe me zotin Toli, i cili do donim shumë mendimin tuaj në lidhje me vendimin e UNESCO-s. Në momentin që u mor ç'a menduat? Si e pat vendimin e UNESCO-s? E pash, kështu siç e tha zoti ambasador, që në pikpamje të procedurës të rregullt, pra sepse është e drejtë e shteteve anëtare, të cilët kanë pranuar dhe ratifikuar konventin e UNESCO-s vitit 2003 për të regjistruar dukuritë të trashëgimisë jo materiale në territorin e tyre, dhe njëkohësisht aspekti i dytë ishte një reflektim për kohën tonë të humbur për të regjistruar eposin dhe duhet ishim treguar më të shkatët. Nuk është për probleme më të shkatët, ka një praktik të vitit 2012 që ka nisur prej 2012. Po ne mbyllëm punën përgatitore. Dhe në 2016 është dorëzuar apo jo? Jo. Në 2012 pasi Shqipëria me një urdhër të ministrit e pranoi eposin dhe lautën si kryevepër kombëtare, sepse ka ca rregulla që duhet ta njohësh në vend si dukuri dhe pastaj ta aplikosh për në UNESCO. Në 2012 Komiteti Kombëtar i Trashëgimisë jo materiale mori iniciativën për të përgatitur dosjen për eposin. Ishte një grup pune i rëndësishëm, i cili e përgatiti dosjen konform standardeve, ashtu siç e ka përgatitur në këtë rast edhe shteti serb, dhe për një arsye që për mendimin tim ishte totalisht e gabuar, sepse kjo na solli humbjen e kohës. U propozua që të kandidoj së bashku me Republikën e Kosovës, ndërkohë që Kosova nuk është pjesë e UNESCO-s. Ky që e problemi. Domethënë u detyrua që të prisnim dhe unë e kuptoj në një lloj kuptimi O do e bënim tamam, menduam, domethënë do bëj tamam kjo punë, nuk bëj fare. Është lënë që të merri emirqen njohja e lahutës brenda eposit. Jo, nuk ka të bëjmë atë, sepse lauta këndohet me laut këndohet eposi, po këndohet me vjetra forma të tjera të epikës historike, se eposi është legjendar. Por problemi ishte teknikisht ne na duhej që të avanconim të vetëm përpara në atë moment, pasi siç e thash edhe një herë, iniciativa për të regjistruar dukuritë të tilla në UNESCO është iniciativë e shtetit. Nuk kanë të bëjnë këtu institucionet shkencore, akademia, ato vetëm u kërkohet ndihma në momentin që bëhet dosja. Por vendimarrja është politike dhe këtu shoh të vetmin, do ta quaja unë defekt, që ne edhe mbasi Kosova do dëshironim me shumë zemër që Kosova të bëjë anëtare e UNESCO-s dhe ta bënim aplikimin së bashku. Po mbas rrëzimit kandidaturës Kosovës në votimin e vitit kaluar, ne duhet të kishim vazhduar gjithsesi. Pra këtu çaluam ne. Këtu ishte një lloj çalim këtu është. Dhe e dyta është kjo gjë, që është e drejta ajo që thot ambasadori, që ajo është një dukuri që është e përhapur edhe në vendet fqinjet, kam parasysh Malin e Zi, si për pjesën shqiptare ashtu edhe për pjesën malazeze, në Bosnjë-Hercegovinë, pa diskutim Kosova, që është le të themi një epicentër e rëndësishme e kësaj trashëgimie, dhe ajo që është pozitive dhe këtë duhet ta themi është që dhe në dosjen e kandidimit të Serbisë, domethënë unë lexova dosjen dje dhe sot, ata kanë pohuar që kjo është një dukuri e territorit të tyre, pra kanë regjistruar dukurinë e territorit të tyre, biles dhe brenda territorit është dukuri që praktikohet nga serbët, bosnjakët, shqiptarët dhe malazezët brenda territorit të tyre. Jo vetëm e kanë përmendur, por ka thënë që dukuria ka një shtrirje përtej Serbisë, pa marrë përsipër të interpretojnë faktin që cili komp është prioritari në këtë punë, sepse kjo hap një debat tjetër. Pra, kanë qenë korrekt në pikpamje të shprehjes për sa i përket dukurisë dhe e gjej me vend në këtë fazë që jemi, këtë propozim që zoti ambasador ka bërë dhe me siguri do ta mbështesë edhe Ministria jonë e Kulturës, që kandidimi, pra të mos humbim as ditë kohë, dhe kandidimi për pjesën tjetër ku kjo dukurie e këndimit me laut në rastin ton, me gusël në rastin e popullsive slave, të bëhet edhe të përmbyllet dhe një si element, sepse ne boll element edhe çështje kemi ku nuk merremi vesh. Të paktën të kemi një praktikë përbashkët që aty ku kjo dukuri kulturore le të themi ekziston, le ta regjistrojmë të njihet së bashku, dhe pastaj problemet e origjinalitetit, të përparësive, të çështjeve që lidhen me vlerat artistike të vërteta të kësaj, le t'ja lëm studiosëve dhe institucioneve. Ky vendim ndërkohë sa ndikon tek njohja e eposit të Krishnikëve? Sigurisht është avantazh. Këtë duhet ta themi. Domethënë në pikpamje të regjistrimit i pari është një lloj avantazhi për Serbinë, dhe në fakt këtu i ka prirë pak edhe
le të themi, ai shansi historik, teleshikuesit duhet ta dinë që interesi I parë publik për këngët kreshnike lindi me atë që quhet Homeric Question, kur dy profesorë të Universitetit të Harvardit, Milman Perry dhe Albert Lordi, në vitin 33-34, shkuan në Bosnjë-Hercegovinë dhe ka regjistruar për të parë lautarët, 5 lautar, të cilët njëri prej tyre ishte serb dhe 4 tjerët ishin dy gjuhësh, pra ishin shqiptarë që këndonin edhe në gjuhën serbo-kroate. Pra, që kur u bë regjistrimi I parë, si më thënë, gjuha serbe dhe gjuha shqiptare hyn së bashku në këtë, le të themi, trashëgimi të eposit. Ismail Kadarea ka një roman të mrekullueshëm që quhet Dosja H, që përshkruan, le të themi, historikun e marrëdhënieve mes eposeve tona, pra mes dy trashëgimive të Shqipërisë edhe Kosovës dhe të Serbisë në këtë rast, dhe në mënyrë të veçantë për çështjen e origjinalitetit dhe të primatit kronologjik, secili ka qenë I pari në këtë trashëgimi, dhe sigurisht studimet e shkencave tona albanogjike kanë provuar që kjo është një kulturë rrënjëse e shqiptarëve, sepse nuk ka si shpjegohet ndryshe që të gjitha vendet që janë fqinj me shqiptarët kanë elemente të kësaj trashëgimie, por ky është problem tjetër. Unë dëshiroja të bëja një ftesë publike për institucionet tona shtetërore, për ministritë përkatëse, për ministrinë e jashtme dhe për ministrinë e kulturës që të lëvizin përpara me dosjen e eposit, pasi eposi është kryevepra jon kombëtare në Shqipërinë e Veriut, e cila na përbashkon të gjithë shqiptarëve dhe së dyti jo vetëm me eposin, por edhe me kcimin e Tropojës, I cili është gjithashtu një kandidaturë fituese pa diskutim, edhe me këngët Maje Kraje, pasi ka nevojë, si më thënë, dukurit jo materiale të Shqipërisë Veriut të regjistrohen në UNESCO. Përpara se të bëjmë thirrje, kemi zotin Hoxha në telefon dhe bëjmë pyetjen më konkrete disi që çfarë është duke bërë aktualisht. Okej, dole me një deklaratë përbashkët me vendet e tjera në UNESCO, apo përgatisim tani dosjen për eposin e kreshnikëve, ku jemi, zoti Hoxha? S'pari duhet të falenderoj zotin Tole. Të them që jam absolutisht dakord me gjithçka që parashtroi dhe ta falenderoj për kujdesin e veçantë që ka, për punën e vyer që ka bërë, për kontributin e veçantë që ka pasur për dosje të ndryshme, domethënë dhe për fokusin e veçantë që ka në lidhje me ruajtjen, mbrojtjen dhe trashëgimin e pasurisë me dosjen, zoti Hoxha. Tani, me dosjen, si shta zoti Tole, dosja ka qenë e përgatitur në një kontekst të caktuar I cili ishte lidhur me Kosovën deri në vitin 2015. Në këtë mes ne nuk kemi absolutisht asnjë sekond për të humbur dhe unë jam I bindur që Ministria e Kulturës është aktualisht duke punuar, është në kontakt me një apo me disa vende të rajonit në mënyrë që ne të mund të marrim trenin sa më parë për të paraqitur unë shpresoj bashkarisht, sepse është absolutisht praktikë kulturore e cila do të merrte më shumë vlerë dhe do të kishte më shumë impakt, jo vetëm kulturor, por edhe përtej, nëse paraqitet si dosje e përbashkët e kësaj praktike kulturore në vendet tona. Ju do të njihni, jemi sigurt që Ministria e Kulturës do bëj komunikimet e veta, por mund të them që është duke u punuar seriozisht për të mos humbur asnjë sekond, për të vijuar mbi atë bazë të punës që është bërë dhe për ta vendosur në kontekstin e ri. Zoti Hoxha, ashtu siç edhe është diskutuar së fundmi, pse kaq e vonuar ky vendim? Ka munguar vullneti politik? No, absolutisht jo. Thjesht, domethënë, zoti Tole shpjegoi situatën, domethënë punën e bërë në vitin 2012, I cili ishte I lidhur në një kontekst caktuar, ashtu siç mendoje në atë kohë që të bëhej bashkë me Kosovën nëse kandidatura e Kosovës do të fitonte për të hyrë në UNESCO. Fakti që kandidatura e Kosovës nuk fitoi dhe siç dihet ka qenë një procedurë e komplikuar, për 3 vota nuk fitoi, domethënë, natyrisht që I la gjërat në pritje, siç ndodh rëndom nganjëherë, domethënë dosjet që janë më të avancuara avancojnë, Ministria e Kulturës ka qenë sigurisht e angazhuar dhe me dosje të tjera. Dhe ka një dritë shile për miratimin apo jo? Jo, domethënë, dosja duhet paraqitur nga e para. Domethënë, thjesht ajo që është e mira e kësaj është që puna është bërë, dhe kam përshtypjen që nuk e di se sa do ta vija përqindjen e punës, domethënë se duhet hartuar sipas kriterëve të caktuara, por më tepër nëse është propozim me një apo me disa vende të tjera, duhet një proces bashkëpunimi dhe koordinimi me vendet e tjera, por gjithsesi ne jemi jashtëzakonisht të avancuar sepse kemi një dosje që ka qenë e përgatitur, e cila duhet
thjesht përshtatur madomendja, unë se kam parasysh tani këtu, por kam përshtypjen që shumë pak punë ngelet për të bërë. Dhe ne do të jemi në gjendje që shumë shpejt ta paraqesim, shpresoj bashkë me një ose disa vende tjera. Absolutisht shpresojmë. Zoti Hoxha, faleminderit shumë që ishit në linjë të drejtë telefonike me ne këtë mëngjes. Faleminderit zoti Tole. Edhe faleminderit zoti Tole që ishit me ne. A mund të themi që kemi shumë për të thënë, por nuk kemi më kohë. Vetëm ju e pat kishit e kufje, ne futëm siglën tani. Ideja është kjo, disa gjëra nëse nuk bëhen në momentin e duhur, kushtojnë. Këtë mësim nxjerrim nga sot. Faleminderit shumë, do të diskutojmë në programe të tjera. Zoti Tole, faleminderit. Miq dashur, ne shihemi nesër, kalofshi mirë.